Serbia është afër në nënshkrimit të një marrëveshje për blerjen e 12 avionëve luftarak francez Rafale. Një fitoj të martën presidenti i Serb, në atë që do të shënonte një ndryshim nga furnizuesi i saj tradicional ushtarak, Rusia, shkruan dhe Washington Post. Vučić e tha se ai pati një bisedë shumë të mirë me Macronin të anën më e cila zgjatje më shumë se 3 orë, dhe se ata arritën marrëveshje konkrete në lidhje me blerjen e avionëve luftarak Rafale. A i tha se kontrata do të nënshkrua në dy muajt e ardhshëm, në prani të Macron, duke shtuar se blerja avionve të sofistikuar do të zgjeroj në mënyrë drastike bashkëpurimin ushtarak mi 22 shteteve. Detajet financiare të marveshje së mundshme nuk janë bërë të ditura, por media proqeveritare serbe e vlerësoj atë në rreth 3 miliard e euro. Serbia ka konsideruar blerjen e avionve të rinjë e Rafale për më shumë se 2 vjetë. Pas i rivali fqin Balkani, Kroacia, bleu 12 avion luftarak të përdorur të të njëtit loj për rreth 1 miliard e euro. Blerja mundsh me avionve Rafale do t'i lejon të Sërbis që të modernizon të forcen e saj aerore, e cila përbëhet kryesisht nga avion luftarak MiG-29 të prodhimit sovjetik, si dhe avion luftarak Jugoslav të vjetër. Rusia ka qenë një furnizues tradicional i avionve ushtarak, duke përfshirë helikopter luftarak për Sërbin, e cila ka refuzuar t'i bashkojt sankcioneve ndërkomtare kundër Moskës për pushtimin e kësaj në Ukrajinë. Armatosja e shpejt nga ushtria serbe ka shqetsuar disa nga fqinjit e saj, pas shpërbërje së përgjaksh të ishtë Jugoslavis në vitet 90. Serbia një kandidat e bashkimit e Europian është pëthuaj se tërsisht e rethuar nga vendet antaret NATO-s. Kritikët e armatosjes përndimore të Sërbis e thonë se shqitja avionve të sofistikuar francez mund ta inkurajoj Aleksandr Vucicin që ndoshta të ndyri ushtarakisht në Kosovën fqinjë.